Shoqata Patriotike Koja këtu në Michigan mbledh 100.000 dollarë për objektivat e saj, me një nisë të jashtëzakonshme për të kontribuar në rritjen dhe përparimin në vendlindje, si dhe të studentëve shqiptar. Shoqata Patriotike Koja në Michigan ka shpallur suksese në një fushatë të përpjekjeve për një solidaritet komunitar. Shoqata Koja nga Michigani ditën e shuar në sallën e kishës së Shëmpalit shënoi një sukses të shkëlqyeshëm në përpjekjet e saj për të mbledhur fonde në ndihmë për zhvillim në vendlindje dhe këtu në Michigan, duke u nisur qysh nga viti 1917 kur kjo është formuar. Duke organizuar një sër evenimentesh të shquara dhe duke mobilizuar komunitetin dhe antarësinë, shoqata ka arritur të mbledh më shumë një shumë impresionante se prej 100.000 dollarësh. Në intervistë ekskluzive me kryetarin e shoqatës, zotin Marash Nucullaj, u theksua rëndësia bashkëpunimit të pjesëmarrjes së komunitetit në këtë nismë. Jemi të nderuar që kemi mundur të mobilizojmë një numër kaq të madh njerëzish bashkëfshatarësh nga Koja në Michigan e në shtete të tjera që dëshirojnë të japin kontributin e tyre për të ndihmuar në zhvillimin e vendlindjes sonë. Fondet do të shkojnë edhe për studentët këtu dhe studentët në vendlindje, shtoi ai. Aktiviteti filloi me interpretimin e hymneve kombëtare atij të Shtetit Bashkuar të Shqipërisë, pastaj drejtuesja i dha fjalën kryetares të shoqatës Marash Nucullaj, i cili bëri raportin për veprimtarinë e shoqatës vitin e kaluar. Më tej, famulltari Fred Kale bëri bekimin e darkës. Foqësi i rastit kishte ardhur nga New Yorku intelektuali dhe aktivisti me origjinë nga Koja, Viktor Ulaj, i cili në një retrospektiv historike foli mbi historinë e fshatit Koja e Kuqit, mbi historinë e Kuqit, konvertimin, asimilimin e tyre historikisht, po e lidhi atë me situatën aktuale popullsisë shqiptare në Maltëzi dhe të përpjekjeve për mashtrime në regjistrimin e popullsisë aty tani. Ky sukses i shoqatës Koja tregon potencialin dhe fuqinë e mobilizimit komunitar për të arritur qëllimet përbashkëta. Përfaqësuesit e shoqatës janë vendosur të vazhdojnë këtë përpjekje e të kujdesen për të ardhmen e vendindjes. Darka ishte një darkë e bollshme familjare, shoqëruar me rafel nga bizneset e Kojasve për bashkëdhetarët në Michigan, kur ra në sy dhe një peisazh i Kojës së piktorit Ndua Gjelaj, i cili u shit me ankant për 4.000 dollarë.